3220, jemi live në Wake Up, mirëmëngjes të gjithëve ju që jeni zgjuar tani, jeni gati të nisni ditën tuaj. Për gjithë ju tjerët, ne vijojmë me programin tonë. Tani është momenti të shohim cilat janë ngjarjet kryesore për datën e sotme. Është data 20 dhjetor, e le t'ja nisim me ditën e ridhurimit, që është entja e tretë e dhjetorit. Konsiderohet dita e ridhurimit, që do thotë se një dhuratë që në fakt ua kanë bërë juve, por që nuk ju pëlqen, nuk ju bën, nuk është e përshtatshme për ju, t'ia dhuroni dikujt tjetër që mund të hyjë në fakt në punë më shumë se sa aty. Edhe kjo datë është vendosur fillimisht nga punonjësit e zyrave në shtetin e Colorados, në SBA, të cilët dhuratat që kryesisht merren nga koleg apo bashkëpunëtor nuk i pëlqenin, edhe më tutje vendosin jo ti flaknin edhe ti hidhnin, por t'ia ridhuronin dikujt tjetër. Termi ridhurim në fakt në Shtetet e Bashkuara të Amerikës është bërë edhe akoma i famshëm për shkak të serialit komik Seinfeld në fillim të viteve 90, i cili një episod të vetin ja kushtonte tërësisht kësaj teme, ridhurimit dhuratave. E në fakt është një metodik më vete të mendosh për dhuratën e duhur drejtuar dikujt, duhet ta njohësh mirë, duhet jesh i kujdesshëm, ti njohësh shihet në mënyrë që mos bësh të tilla gabime. Megjithatë, edhe nëse bën gabime, ajo që pas ka një ditë kur ridhurohen edhe jemi okay. Dita e sangrias, nuk e di pse mbien mua këtë gjë që që më pëlqen. Sangria, ju e dini, është një pije tipike spanjolle, portugeze dhe më pas argjentinase. Nuk është gjë tjetër veç se verë, kryesisht e kuqe, copa fruta, shëmbëltues dhe konjak. Mund të përdoret pothuaj çdo lloj fruti, portokalle, moll, pjeshk, fruta pylli e tjerë. Ëmbëlsues si mjalti, shurup, sheqeri ose lëng portokalli. Sangria daton që para 2000 vjetësh kur romakët u vendosën në gadishullin iberik. Duke pasur frikën e ujit të ndotur, ishte e zakonshme që uji të shtojë alkool, fruta dhe gjithçka tjetër që të mund ta disinfektonte atë. Prekëndej lindi edhe pija me verën e kuqe si gjaku, sangria, sangre gjak. Po, edhe një tjetër datë e rëndësishme, sot në 20 dhjetor, por të vitit 2001 kujtojmë nisjen e transmetimeve për të parë të Top Channel, edhe gëzuar ditëlindjen transmetimi i parë i televizionit, i cili në vetëm pak muaj përmes krijuesve dhe stafit gazetarëve u shndrua dhe arriti të bëjë në televizionin e të gjithëve për të hyrë dhe për të futur dhe për të bërë pjesë e jetës së gjithë secilit, të kujdoj që fliste shqip. Edhe Top Channel, ju e dini që është themeluar nga presidenti i ndjeri Top Medias, zoti Dritan Hoxha, në 30 korrik të 2001-shit, duke patur që në fillim të tij një objektiv të qartë për të qenë televizionin e gjithë shqiptarëve nëpërmjet trekëndshit informim, argëtim dhe edukim. Në fakt një synim që Top Channel është përpjekur ta realizojë ditë pas dite me profesionalizëm dhe cilësi. Nisur nga cilësia e programeve informative, argëtuese apo edhe edukuese, shumë shpejt nga data e krijimit të tij, Top Channel fitoi betejën me konkurrencën duke thithur audiencën shqiptare, duke përmendur audiencën jo vetëm brenda kufive shqiptar, por shumë shpejt nëpërmjet transmetimeve dhe sinjalit për forcimin e tij, duke mbuluar si për shembull Amerikën dhe Kanadan në 15 gusht të 2005-s. Më pas në 2006 në muajin mars, Top Channel hapi zyrën e saj në Kosovë dhe në qershor të vitit 2008 hapi zyrën në Shkup. Ndërkohë në datën 10 maj të 2009 Top Channel nisi transmetimet me teknologjinë HD me finalen e Tofes 6, nëse e mbani mend, duke u bërë televizioni i parë në Shqipëri dhe në rajon që e solli këtë risi. Kështu që gëzuar ditëlindjen dita e parë e transmetimit. Se themelimi daton pak më herët. Po, e vërtet, po transmetimi është ai që e mbajnë mend të gjithë kur doli on air live. Mirë, më një herë pas Alban Ramosajt me athupse, do të jemi në Wake Up për t'ju treguar se çfarë ndodh me manualin e ri, le të themi, që Bashkia e Tiranës ka nxjerr dhe cilat janë 83 veprimet që ndalohen tashmë nga Bashkia. Albani. Miqtë dashur, ju themi tani se Bashkia e Tiranës ka përcaktuar dhe ka përmbledhur në një korpus të vetëm një sër veprimesh që konsiderohen si shkelje administrative për të cilat parashikohen gjoba deri në 20.000 lekë. Nëse nuk ja keni iden, ju themi se Bashkia ka vendosur të marrë akoma më seriozisht gjoba. Do thonë jo, nuk është se si kishte marrë më herë seriozisht. Megjithatë, diskutojmë sot për shkeljet që konsiderohen duke nisur që nga zënia e hapësirës publike, kundërvajtjet administrative në fushën e sigurisë, kundërvajtjet për qetësinë publike,
më së normale dhe normat detyruese të bashkëtesës, kundërvajtjet administrative kundër moralit publik, për shembull dalja zhveshur, të bërtiturit në një ambient publik. Nuk do lejohet më të dalë zhveshur në Tiranë? Dehja në mjedise të hapur. Dehja në mjedise të hapur. Se folëm edhe për sangrian. Kundërvajtjet në fushën, një sekond se s'të kam dhënë fjalën akoma. Kush je ti? Kundërvajtjet në fushën e infrastrukturës publike, kundërvajtjet për pronarët e kafshëve e të tjerë. Në total janë 83 veprime që konsiderohen si shkelje. Meqense është i paduruar, japim fjalën tani dhe mirë se ardhje në studio. Erind Bejko, si drejtori i përgjithshëm i bashkëpronësisë në Bashkinë e Kryeqytetit. Është i paduruar me të drejtë se tani ka dalë një manual i tërë, gjithë ky korpus, kështu që ka shumë punë për të bërë. Mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes Erind. A kanë qenë këto masa administrative më parë apo janë vendosur apo janë ripar? Jesh ridhën vëmendje? Disa kanë qenë, disa janë shtuar. Për të vërtetës pothuajse gjitha kanë qenë. Por kanë qenë të organizuara dhe të shpërndarë në ligjet veçanta. Po. Okay. Ligji për policinë bashkiake, ligji për zënien e hapësirave publike, ligji për pastrimin e zonave urbane, ligji për pastrimin e mbetjeve të veçanta. Pra deri në këtë pikë s'ka asgjë tërë. Domethënë, jo, ka elemente të cilat mund të jenë por janë minore në raport me të tërën. Ky është një projekt vendimi i cili në një farë mënyrë i mbledh të gjithë kuadrin ligjor dhe e vendos eksakt ashtu siç me të drejtë ju e thatë në 83 pika. Domethënë është një shumatore e gjithë ligjeve të cilat nuk përbëjnë vepër penale, nuk hyn askush në burg për këto veprime, por ama përbëjnë një kundërvajtje administrative të cilat siç edhe ju me drejtë e thatë dënohet me gjopë. Tani kur kanë qenë, pse është pritur që të përmbledhen në një korpus vetëm siç ne e tham? Kur ato kanë qenë të shpërndara, do të thënë çfarë ndryshime dhe pse e pa të arsyeshme ta bëjnë? Sepse institucioni i Bashkisë Tiranës dhe kryetari i Bashkisë Tiranës ka më shumë merak që në mos dalin lakuriq. Një nga elementet mos dalin lakuriq ka qenë. Një nga elementet që duhet ndryshojnë qytet përveç se rrugëve të çerdheve, kopsheve, shkollave, me që shoh edhe plane nga pazari është ndryshimi i mentalitetit. Dhe teksa duhet me i shpjegu dikujt se ligji X apo ligji Y, të cilat janë të shpërndara, mund bashkohen në një argumentim të vetëm. Atëherë është propozuar Këshilli Bashkiak, duke qenë se mbledhja e Këshillit Bashkiak është datën 21 në Dhjetor, të mblidhen të gjitha kundërvajtjet administrative dhe çdo njeri sot në Tiranë me këtë materialin e ka shumë të qartë se çfarë lejohet në qytet edhe çfarë nuk lejohet. Nga pikpamja Nga pikpamja po. Jo, ideja është pas këtij manuali, tani si do të funksionojë, cili organ do të ndjek, le të themi, shkeljet administrative dhe si do të ndodh pas denoncimit të qytetarëve? Atëherë, organet të cilët do të ndjekin këto shkelje administrative do të jenë Policia Bashkiake, Drejtoria e Taksave Vendore, Drejtoria e Mbrojtjes së Konsumatorit, dhe nëse ka probleme të cilat shkojnë përtej bashkisë, kemi gjithë drejtën që të merremi edhe me institucionet e tjera, të cilat nuk janë varësi të Bashkisë Tiranës, si për shembull Policinë e Shtetit e tjerë. Format për të ashtu siç vërtetohet çdo lloj elementi, domethënë, nëse dikush denoncon, ku diun, që një komshi i tij ka hedhur divanin nga kati tretë dhe ka zënë komplet hyrje, është lehtësisht e verifikueshme pasi shkon Policia Bashkiake. Po ta zbresin nga shkallët ai tani, nga shkallët ngushta. Po tani gjyshja juaj si do i pasaj në pallac, do të kalu divanin e komshiut. Kështu që kryesorja një herë është patjetër dhe që qyteti vuan për ditë është zënia e hapësirave publike. Ku diun, dikush do të verë 20 vaza të mëdha të pallati dhe do të rrethojë. Le të themi për ato pak hapësira publike që kanë ngelur. Ato hapësira publike që ka qyteti. Ato po na zihen, domethënë. Ato hapësira publike që ka qyteti, apo elementet që kanë të bëjnë me pastrimin. Secili nuk mund të marr tani plera dhe t'i ler tek dera e komshiut. Ti marr plera dhe t'i ler tek koshi i cili është në qoshtë të trotuarit për të jo për të hedhur plerat e shtëpisë, por për të hedhur gjërat që kanë dorë. Lëkur banane, karamele etj. Si do ta ndjek Policia Bashkiake këtë kundërvajtje, këtë le të themi vepër administrative deri diku? Do të inspektojë gjatë gjithë kohës qytetin apo do të pres denoncimet? Policia Bashkiake është gjatë 24 orëve në inspektim të qytetit me 3 turne. Të gjithë efektivët janë të ndarë në për zona të caktuara. Domethënë nëse dikush ka vazo në balkon, pa hekurat mbajtës, pa të mbrojtjen që duhet kenë vazot edhe vendin e përcaktuar, Policia Bashkiake mund të trokaste dera dhe të thotë zonë
Policia bashkiake do shkojë dhe thot job. Policia bashkiake shkon dhe thot duhet vendosur ky element sigurie në bazë të këtij projekt vendimi. Dhe ka dhe një afat apo jo, që jep mundësi qytetarit që si çdo ligj, çdo element ka ato rrethanat e saj, lehtësuese, ka rrethanat e veta rënduese. Sigurisht që elementi i parë është ndërgjegjësimi. Kjo që po bëjmë sot. Secili nga njerëzit të cilët është duke dëgjuar e kupton që janë disa masa të cilat po bashkohen dhe po i rivihet theksi që qyteti të bëhet më i jetueshëm. Nisur edhe nga pyetja juaj çfarë do ndodh me vazot, komunikimi i parë i policisë bashkiak, i atij që mbulon zonën do jetë lajmërimi se ky element duhet shtuar. Dhe pastaj nëse personi shpreh pendes dhe rregullon, nuk ka nevojë të vëmë gjob. Nëse personi kundërshton me forcë, nuk e vë dhe policia shkon në dytë, do konfiskohen ato vazot ose duhet vënë patjetër ai elementi mbrojtës sepse në qyteti në 3 vite ka parë çudira moti, ka parë dhe ngric, ka parë dhe Lucifer, ka parë edhe përmbytje, ka parë edhe tërmete. Kështu që nesër mund të shikoj një herë shumë të fortë. Dhe ajo vazhdo ai merr edhe dikujt që po kalon poshtë me fëmijën. Prandaj këto janë masa të cilat askënd nuk pengojnë që ta respektojë dhe të vërë një hekur i cili të mbajë vazot. Jemi shumë dakord që të ketë një rregullim të asaj se cila do të ishte bashkëtesa më e mirë qytetare të gjithëve në qytet, por patjetër që na bën kurioz pjesa e moralit publik, kundërvajtjet administrative kundër moralit publik. Tani na thuaj pak, kush e përcakton nëse një veprim as sjellje është apo jo morale? Atëherë, unë nuk, do të thënë, që ditën e parë se qëllon që kam edhe informim juridik, që ditën e parë që fillon shkollën për drejtësi, diskutimet e para janë morali në raport me ligjin, kush e përcakton moralin, morali nga amoralja dhe morali nga imorali. Është një diskutim që ditën që është bërë. Po Tirana nuk ka studiuar të gjithë për juridik, kështu që le ta marrim të mirë që kam në kuptimin që ditën që është vendosur ligji i parë i shkruar se mbajmë nga shkolla kodët e Hammurabit, ku nëse më nxjerr syrin, nëse më pret dorë, pres dorë. Çfarë ditë është diskutuar moralin, por ama nuk është e vështirë për të kuptuar është apo s'është morale nëse dikush në mes shtresë ndërbej del nudo, teksa njerëzit janë tani duke festuar festat e fundvitit. Ky patjetër që është imorale. Nëse dikush urinon tek urat e lanës, nuk ka ndonjë diskutim të madh, është morale apo nuk është imorale, sepse praktikisht është duke prishur realisht atë që ju thatë në drejt çfarë, cilësinë e bashkëtesës. Po kjo të pish në publik si ishte, të desh në publik? Atëherë, të lutem, deja në midis të hapura, kur shoqërohet me veprime që krijojnë shqetësim për tjerët. Ti mund të dehesh, mund të bësh se në midis të mbyllura ku të dehen njerëzit. Atëherë, në lokal, në kafe. Duhet me lexu të gjithën. Më fal të sheshi Skënderbej për shkakun që ose dehen është midis i hapur. Po pra, nuk lejohet të desh dhe të bësh veprime që e pra do thyesh për shkakun. Ti lejohet të desh sa duash me të ngacmosh mua. Po jo, eksakt. Si ka ndodhur një dy herë kur ne se dinim që ekziston dhe kjo. Njerëzit prandaj pino të lirojnë një çik. Tash me dashurisë mbajmë. Shoqëri ligji ka menduar për ne. Ore syre, s'do ta ngacmoj asnjë, tas ngacmoj as të dheur as të padeur, dhe ç'është muhabet. E mërshme, unë refuzoj të jetoj në këtë qytet që ose vazhdoj. Po nëse do shkosh në çdo qytet tjetër evropian i ke për ta kapur dhe pak nga ana që duket pak e vështirë për të realizuar. Pse do të pyesësh ti? Dhe ti e bën me drejt pyetjen pse, po ti ja bën përgjigje. Bërtitur me fjalë shpreh vulgare apo kryera veprimeve me gjeste vulgare midis publike. Hajde përcaktoje ti se ideja është kjo, do të funksionojë vetëm nëse do të ketë një lloj komunikimi midis instancave që ndjekin mbarvajtjen e kësaj rregulloreje dhe me personin që është kundërvajtësi në rastin konkret. Në cilin moment është gjetur një gjuhë përbashkët komunikimi shumë e mirë midis atyre që ndjekin. I thua në precedencën deri tani. Në 2018 s'kam dëgjuar për një bashkërendim të situatës. Polici, bashkiaku, çdo instancë kërkojnë ndjesë, kësa rrata nuk e bëra, por e tjetër. Me thonë do ketë një gërç me patjetër. Dhe nuk ka lidhje jemi shqiptar apo jo. Kam përshtypjen do ndodh në çdo vend të botës. Në momentin që ti nuk ke një masë administrative, nëse lihet në ndërgjegjen tënde, e në ndërgjegjen e qytetarit, unë besoj do të çaloj diku. Kam frikë se do të çaloj diku për ta ëmbëlsuar pak fjalën. Se ne e kemi dhe me qejf që të çaloj. Nuk do të çaloj askund sepse e kam të vërtetuar këtë dhe ta shpjegoj si. Na thua. Ka afro një vit që në çdo njësi administrative është instaluar në thonjza një polic i policisë së shtetit, i cili rrin në këto njësi administrative nga ora 10 deri në orën 14. Dhe për një vit tek ajo çka reflektohet në Bashkinë Qendrore është
vjetre një rënje e madhe e presionit për sa i përket konflikteve që kanë njerëzit me një tjetrin bërtitjes. Sepse nëse derdije dikush i bërtiste komshiu që ndiste një çarçaf letër dhe e sikte në bashki dhe ankoi te kryetari i bashkisë. Që Isli është një njeri i cili sa hyn pallat më bërtet. Për arsye të caktuar, ka zënë depozitën, ka zënë taracën, ka zënë oborin, ka zënë parkingun, ka zënë shkallën e pallatit, ka vënë një xhak punë e tij. Dhe nga momenti që filluan këtë projektin edhe policimin në komunitet, nuk vjen më ankesa në bashki, shkon te polici. Ma besoni që kur dikush bërtet për depozitën dhe shef në derën e shtëpisë policin dhe robën e policisë, e cila për të vërtetës se nuk kemi lindur njerëz që punojmë në shtet, kemi qenë edhe adoleshentë, kemi qenë të trembë robë policit. Dhe gjithë presioni dhe këtë papritur u krijua një digë e cila mban gjithë ankesat e njerëzve pse më acaron komshiu. Dhe duke vendosur digën e parë, e cila është vetëm polici shkon dhe negocion që mos bërtit. Duke vendosur dhe digën e dytë, që ti tani e di që përveç se do të vi policit e drejt shtëpisë, mund ta ashtë një gjobë 200.000 lekë. Nëse vërtet prapa. Me që e përmendë gjobën. Minimum maksimumi cilat janë? Të nga 1.000 lekë të rinj deri në 20.000 lekë të rinj. Okej, minimum maksimumi dhe një gjë të fundit shumë shpejt. Qytetarët si do informohen? Qytetarët, shiko, e para një Bashkisë Tiranës nuk i mungon kur rastësia për të informuar. Më ditë e treta se s'kam kohë. E dyta, do të thënë, e drejta për të qenë informuar për ligjin nuk është një drejtë universale. Unë mund të vras nesër njeri dhe them nuk e dija që kishte ligj për vrasje. Po lëre morti që ke studiuar juridik, se e di dhe unë atë punë po thuaj si do informohet qytetari për manualin. Praktikisht sapo ka filluar sot në emisionin tuaj informimi dhe do jetë një proces i cili do vazhdojmë. Do angazhoheni që të jenë të qartë gjithë qytetarët. Faleminderit shumë, dhe herë tjetër kur vish në Tenë mos bërtit shumë. Faleminderit shumë, vini gjë. Tash policisë. Tani i njohim. Do marrim ishte me ne Erind Bejko, drejtori i përgjithshëm i bashkëpunësisë në Bashkinë e Kryqëzit. Folëm për këtë rregulloren e re, besoj do jeni edhe në ditët në vijim të azhurnuar më shumë. Ka reklama edhe ka lajme radio, ne rikthehemi vetëm pas pak në pjesën e dytë të programit. Flash në Top Albania Radio. Unë jam Aniba me këto janë lajmet e orës 8. Studentët protestojnë sërish sot për tubimin e tyre në orën 10 do zhvendoset para kuvendit, i cili do mblidhet në seancë plenare. Ndonse qeveria dje mori disa vendime dhe i publikoi, studentët sërish thonë se do ta vijojnë protestën deri në plotësimin e të 8 kërkesave. Sot atyre pritet i bashkohen edhe student nga rrethet dhe qytetarë, ndërsa edhe opozita ka deklaruar se do jetë në mbështetje të tyre. Opozita rikthehet sot në kuvend pas 5 muajsh bojkot për të diskutuar dy ligje, ai për buxhetin ku do të flitet edhe për kërkesën e studentëve, si edhe ligji për vettingun e politikë që do të diskutohet nesër. Theksojmë se vetëm një pjesë e Partisë Demokratike do të jetë sot në seancë plenare, ndërsa pjesa tjetër pritet të dalë me studentët në protestë. Policia rrugore nuk do t'ju ndalojë më pa arsye. Shkelësit e rregullave të qarkullimit rrugor do të konstatohen nga efektiv në lëvizje dhe gjoba do dërgohen me postë. Njërisi në organizimin e punës së rrugorëve është dhe heqja e policëve nga kryqëzimet. Së shpejti nga duart e punonjësve të policisë rrugore do hiqet edhe bloku i gjobave për të zëvendësuar nga një tablet elektronik. Shtëpia e Bardhë konfirmoi nisjen e tërheqjes së trupave amerikane nga Siria vetëm pak pasi presidenti Donald Trump deklaroi se grupi i Shtetit Islamik ishte mposhtur. Zëdhënësja Sarah Sanders tha se trupat amerikane kanë nisur tashmë kthimin në shtëpi. Rreth 2000 trupa ndihmuar i marrë në një pjesë të konsiderueshme të verilindjes së Sirisë nga Shteti Islamik, e megjithatë disa luftëtarë mbeten ende në terren. Bizneset britanike kritikuan politikanët se janë fokusuar në garë të brendshme në vend që të përgatiten për Brexitin, duke paralajmëruar se nuk ka kohë të mjaftueshme për largimin e Britanisë së Madhe nga Bashkimi Evropian pa një marrëveshje. Në një deklaratë e përbashkët, dhoma për tregti e Britanisë dhe institucionet të tjera të biznesit thanë se mungesa e përparimit nënkupton se rreziku për Brexitin pa marrëveshje është duke u rritur. Kjo është Top Albania Radio. Lajmet në internet në adresën www.topalbaniaradio.com.